Duke nisur që nga kjo ente, familjarët e pacientëve të shtruar në spitalin infektiv nuk mund të sjellin më ushqime nga jashtë. Ja u kthyen ushqimet? Po, ja kam ndodhur. Në pamje pushimi të afërmit e pacientëve që u janë kthyer ushqimet. Ky vendim vjen pas denoncimeve të shumta në media për mungesën e ushqimeve nëpër spitale. Familjarët nuk e cilësojnë si të drejtë këtë urdhër. Tani që nuk lejohen më ushqimet, juve si e vlerësoni? Gabim është. Pse gabim? Po duhet edhe ai familjari, duhet pi ujë, duhet pi. Drejtuesit e spitaleve COVID, por edhe ministrja Manastir Liu, kanë siguruar se spitalet ofrojnë të gjitha ushqimet e nevojshme për pacientët sipas dietave të përcaktuara. Shpesh ata kanë deklaruar se shumë ushqime që sillen nga të afërmit janë të dëmshme për shëndetin. Në nisje të pandemisë, spitali infektiv nuk ka lejuar futjen e ushqimeve nga jashtë. Pas ankesave të qytetarëve, në muajin prill, familjarët nisën të sillnin ushqime. Sipas urdhrit të ri, do të lejohet vetëm futja e veshmbathjeve apo sendeve të tjera personale.